Fëmijët me autizëm mund të diagnostikojnë në lindje me një testim të thjeshtë dëgjimi gjimi si pas studimeve të reja. Kjo do të mundësoj që trajtime të fillojnë vite para se të zhvillojnë simptomat. Teknika matë nërushime të presionin në veshin e mesëm si përgjigjën dhe ajtingujve, e ndjeshmëris dhe përgjigjës në një gam të gjerë frekuencash. I njohur si akustik ose stepe ideal, testimi refleks është një invaziv, kështu që mund të përdorit në foshnje pa për të rregullim neurozhvillimor. Profesori i anatomisë Rendi Kuleza në Kolegjin e Mjekësisë Osteopatike në Pensilvani shpreson se kjo do të çojë në një program skanimi për të gjithë fëmijët. Veçanërisht në fillim të jetës, truri është shumë plastik dhe ndërhyrjet e duhura të hershme mund të trajtojnë këto deficite. Personi mund të mos jetë tipikisht neurotipik, por ndërhyrjet të tilla mund të përmirësojnë funksionimin. Fëmijët me ASD Së rregullimi i spektrit të autizmit ka probleme me komunikimin, ndër veprimin shoqëror dhe janë të prirur ndaj sjelljeve të përsëritura, por shumica e rasteve nuk janë konfirmuar deri pas moshës 4 vjeçare, që nuk kuptojnë se terapia korrigjuese fillojnë më vonë duke vonuar ndikimin e tyre potencial. Disa nga shenjat më të hershme dhe më të qëndrueshme përfshin dëgjimin.